Shohem të tjera zhvillime, operacioni në dërkomtari monitorimit ka kërkuar ankimimin e vendimit për konfirmimin në detyrë të drejtuese së prokurorisë të tiranës Elisabeta Imeraj. Si pas onë më, krye prokurorja e tiranës duhet shkarkuar nga detyra, pasi nga verifikimi i tre shtyllave të vlerësimit, ajo ka rezultuar me probleme. Për këtë ka reaguar dhe ambasadori Amerikane Juri Kim për mes një mesajji në Twitter, ku thot se ka ardhur koha që të thyhen modelet e vjetra në Shqipëri. A do i shërbet? bej media publikut dhe të ambuloj qështjen me integritet apo do marrin telefonata dhe do pranojnë të qëndrojnë të heshtur dhe të verber. është koha për të treguar kurajo dhe integritet, është koha të thujem modelet e vjetra që dëmtojnë Shqiprin, koha që Shqipria të ecë për para, hap pas hapi, shtetet bashkuara do tjenë me ju, shkruan në Twitter ambasadorja Amerikane.